remember ma? Ishte e kënaj si e veçant të yurova përzemërsisht mirësardhjen dhe kam siguruar për dëshirën dhe vullnetin tim të palëkundur për të kontribuar për forcimin e mëtejshëm të marrëdhënieve tona vëllazërore dhe për të lehtësuar maksimalisht bashkëpunimin ton duke dhënë gjitha energjitë dhe mundësit ende të pashfryzura në shërbim më të mirë të së ardhmes së dy vendeve tona dhe jo vetëm. Dua ta falenderoj presidentin Osmani për sinqeritetin dhe vullnetin e saj për ta forcuar këtë bashkëpunim, sidomos për çështjet më jetike për vendet tona, për qytetarët tan, për trin tan, por edhe në rrafshin rajonal edhe më gjerë. Vlerësuam të gjitha mundësitë që e bëjnë edhe më konkret bashkëpunimin midis të dy vendeve tona, veçanërisht nëpërmjet konkretizimit të partneritetit strategjik, në mënyrë që të jemi një shembull edhe përsa i takon standardeve të demokracisë, por njëkohësisht edhe përsa i takon përparimit të procesit integrimit të evropian në rajonin tonë. Marrëdhëniet shumë të mira ndërshtetërore ka nevojë të gjenerojnë edhe më shumë mundësi praktike, në mënyrë që kufiri ndërshtetëror të bëhet jo vetëm i padukshëm, por dhe i qytetarët tanë, bizneset, artistët, sportistët, intelektualët, njerëz të shkencës, të rinë tanë, edhe më shumë të afrohen dhe të shkëmbejnë eksperienca me njëri tjetrin, dije, përvojë, kulturë, dhe unë besoj se kjo do ndodhi më mirë në të ardhmen. E sigurova presidentin Osmani se ne do të vazhdojmë mbështesim me gjitha energjitë tona, unë në mënyrë të veçantë dhe si kryetar i shtetit, pavarësisht suverenitetin dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës, sepse jemi të bindur jo vetëm në legitimitetin e saj të plotë ndërkombëtar, por edhe në faktin se një Kosovë me integritet plot territorial, sa në parë anëtare OKB-s, i shërben sigurisë dhe zhvillimit të rajonit dhe i kosishtë dhe gjithë vendeve tona. Në këtë kontekst, vlerësova qëndrimin dinjitos dhe shpreha mbështetjen time, ndaj ish-drejtuesve të institucioneve të Republikës së Kosovës dhe të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, si dhe gatishmërinë e plotë të tyre për të përballur me drejtsinë në mënyrë për të konfirmuar edhe njëherë drejtsinë e luftës së popullit të Kosovës përballë genocidit monstruoz serb në zemrën e Evropës. Vlerësova qëndrimin e matur, qetësinë dhe unitetin e shfaqur nga të gjithë, nga presidenti ndërtyr, nga kuvendi, qeveria, forcat kryesore politike në këto çaste të rëndësishme për të vijuar funksionimin e institucioneve në mënyrë demokratike, por dhe përballimin e sfidave me cilat ndeshet shteti i Kosovës. Një ndër më të rëndësishmet dhe më kritiket është vetë sfida e pandemisë globale të COVID-19, pasojat e rënda shëndetësore, ekonomike, sociale dhe psikologjike për qytetarët e Kosovës, por edhe për të gjithë qytetarët të tanë. Dhe në të drejtim, ne kemi treguar vullnetin dhe gatishmërin për të bashkëpunuar më ngushtë midis dy vendeve dhe institucioneve tona, në mënyrë që ta kapërcejmë një kosto sa më të lehtë këtë betejë të përbashkët të madhore në interes të shëndetit dhe të jetës së qytetarëve tanë, por edhe të ekonomive tonë. Në këtë drejtim, shpresojmë që të bashkëpunohet më shumë edhe për sigurimin e vaksinës për qytetarët tanë në mënyrat më të dobishme, më të shpejta dhe më të sigurta. Një shpera falenderimet Presidentes Osmani dhe në përmjet saj gjithë popullit Kosovës, mënyrë të veçantë për
atë fluks të jashtëzakonshëm që vum re edhe gjatë sezonit veror të pushuesve nga Kosova në Shqipëri, të cilët zgjodhën Shqipëri.